Patjetër që po. Të bën shumë mirë që fle. Është një shprehje që thotë kërcen prifti nga belaja. Mendon që po kërcej? Po. Në gjumë? Po. Po kërcen dhe kështu pupthi me dy këmbë. Ashtu mendon? Napoleon. Ashtu mendon. Është një cigare aty mbrapa, nuk e di e kujt është, thjesht po ju tregoj, është tavolinë. Bën mirë që fle. Unë prapë se prapë them që është e padrejtë ai lloj qëndrimi ndaj teje. Pse më? Po patjetër por se s'po i ha njeriu bukën. Je një çik mistrec, apo kështu si karakter, të je i bezdisshëm si person. Patjetër që i bezdisshëm je. Je i bezdisshëm, po ama edhe qametin s'ua ke bërë, e kupton. S'ua ke bërë, edhe qametin s'ua ke bërë. Por nga që je kështu i bezdisshëm, qametin, një gjë të vogël ta kanë bërë qamet, ta kanë bërë ata. Kësi, ja fusin vetes këto gjërat. Je një bezdi. Me to ekzagjerimet, në formë njeriu. Po, patjetër, pa diskutim, e ka atë, e ka të tjera. Klisi është një bezdi në formë njeriu. Të bezdis kështu. Po bezdis është e Dhe njëri është i... Jo, tani e ke turn off ti atë. Ke shku ke settings dhe ke fikur atë faktorin bezdi. Ata isha apo e ke mirë? Atë kanaçe. Aty, under general. Më vjen mirë që ndjeke, që ndjeke kështu. Na, se do rritë pa.